nga Washingtoni janë shumë serioze dhe nuk janë individuale. Ne kemi patur një vizitë në Kosovë ka qenë mjaft edhe si personale, megjithatë kemi një tentativë që të bëjmë një diskutim me disa nga përfaqësuesit në qeverinë e Kosovës ndoshta nesër, por mesazhi ynë nuk ka mbetur i paditur në mesazhet tona. Ne jemi në bashkëpunim, jemi në marrëdhënie, në biseda të vazhdueshme edhe me përfaqësuesit e qeverisë, po edhe me përfaqësuesit e parlamentit të Kosovës, ashtu që ne jemi në vazhdimsi në diskutime me ta. Ju personalisht, a mendoni që zoti Kurti po ndjek politikat që janë vime Amerikën apo jo? Me Shqiptarë. Personalisht, në përgjithësi, unë vlerësoj se politikat e Kosovës janë në vijim e Sheban. Ndoshta qeverisë Kurti, ndoshta pak kanë një devijim të cilat ndoshta kërkojnë një korrektim të drejtimit. A mund të thuhet se zoti Kurti duhet të korrektohet edhe për shkak të qëndrimit të tij në Sheba dhe bindjes së tij se përkra demokratët në këtë garë zgjedhore dhe ka duhet të pozicionohen shqiptarët? Ka duhet të pozicionohet politika kosovare dhe e Shqipërisë? Pyetja interesante, sepse kjo pyetje më bësh edhe më parë, dhe unë e vlerësoj që pavarësisht simpative personale që një lider, një udhëheqës politik, një kryeministër ka për një parti ose për një udhëheqës politik, vlerësimi ynë është që politikanët shqiptarë, udhëheqës shqiptarë, të mbesin jashtë lojit për asaj, për nga ajo se ka do përkrahin ose ka do supo. Po mbajt në zemër ju, më thënë. Mbajt në zemër, nuk është e nevojshme sepse jo për gjatë tjetër, është një arsye shumë praktike. Unë nuk e vlerësojmë, ne nuk e vlerësojmë se një përkrahje e një ministri ose kryetari të shtetit në Kosovë, po në Shqipëri, përkrahje një partie, nuk e besoj se bloku shqiptar votues që është atje, shkon në një drejtim dhe nuk është as në numër që do ta drejtojnë votën që të jenë vendimtar se cila parti ose cili kandidat të fitojnë. Ashtu që ne duhet të ruajmë ato marrëdhëniet edhe të mendojmë edhe pas dynandorit, pas zgjedhjeve që të ndodhin, sepse ne duhet të kemi marrëdhëniet me Sheban, me Departamentin e Shtetit Amerikan, pavarësisht se kush vjen në krye të Shtetit Amerikan, ne do të vazhdojmë të punojmë në drejtim dhe besoj që kushdo që vjen në nëndor, në zgjedhjet e reja që do bëhen në nëndor, ne shqiptarët jemi në pozitë të mirë. Po thoni, më u akthyen me monedhën e njëjtë që sikurse amerikanët që bashkëpunojnë me secilin që vjen në qeveritë Kosovës në pushtet, bashkëpunojnë me ta, edhe kosovarët të vegjël ngjashëm me veprimin me secilin do që vjen në pushtet. Ajo është në një farë mënyrë, ne prapë kemi ato lidhjet ndër Sheba Amerikë që janë të pashmangshme. Dhe në këto duhet të punojmë, pavarësisht se kush është në krye të shtetit të Shebave ose në krye të shtetit këtu në Kosovë ose në Shqipëri, marrëdhëniet tona duhet të jenë mbi të fluturojnë mbi politikat e ditës. Të shumë që nëse jeni shtetas amerikana, po, me pasaport, ju shtetas amerikana, po, në shtetas amerikana, po, normalisht, vërtet. Ju këja përkrani, Kamala Harrisin apo Donald Trump? Nuk do të deklaroj publikisht, me gjithë thënë, unë jam nga mesi, por duhet të thëmë një gjatë që është interesant dhe besoj që edhe në këtë kontekst shqiptarët votojnë ma te përse për para. Në të kaluren dhe kryesisht në gjeneratet e para shqiptare, i ke matur se ku ja japim votën në mendim duke menduar se për cili do tjetë maj mirë për ne shqiptarët. Dhe kjo është dominon edhe dhe sot, por për ditë më atë për dominon ajo se cili është maj mirë për Amerikën dhe cili e fuqizon Amerikën. Dhe ne duke u bindur se cili kandidat që e fuqizon Amerikën më atë për, a i direkt e fuqizon edhe qeshën shqiptare më anë. Dhe më thonë, ne jemi në ata që a i që e fuqizon Amerikën, e forcon Amerikën, ekonomikisht, në mënyrë ushtarake, në qëfar dolemi, në qëfar drejtimi, ashtë maj mirë për ne shqiptarve. Dhe të samaja, përdo një të thoni që ju, pra Kosovaret, shqiptarët, mos nga u përzini neve në qytetë bashkuat Amerikës, ne nuk po ju përzimi juve në zgjedhjet. Ne si ju përzimi në zgjedhjet tuaj, jo në marrëveshje në përveshje. Pa interesimi i diasporës për të përfshirë në zgjedhjet shumë i madhë, me gjithë ata. E vërtet. Sido mos të diasporës që janë më afër këtu në Austri, Gjermani, absolutisht, por edhe Itali. Vota, naturisht, vota është një gjë e shejtë dhe besoj që vota e diasporës si në Kosovë, naturisht edhe në Shqipëri, fitet më tepër, si dhe në Maltezi dhe Macedoni dhe pjesët tjera shqiptare, është rëndësishme. Por kjo mix ose të përzihemi në zgjedhjet, besoj që nuk është një vlerë e shtuar as për ne shqiptarëve që vim